500 mijë euro mos gaboj. Profesor, ç'është kjo? Konsumi i egzageruar. Bota e futbollit fakt e pranoni për bodet në këtyre. Po, po për federatën angleze 500 mijë euro nuk është asnjë gjë. Unë versoj ata anën tjetër që motivimi i tyre është njerëzor. Ata nuk janë makina. Po, ata e kanë punë atë. Me atë mbajnë familje. Rrisin fëmijët, i edukojnë. Po, dhe reagime në Anglieta nga populli që si ardhoni ka i tjetë. Shiko, ne këtu dhe lodhemi, po të fillosh nga e hëna të hënën stërvitesh. E di që a tha njerë Batistuta? Ha. I lutej ortopedit t'i priste këmbët se nuk i gjeron të do të dhimbjet. Kam dhe gjutë. Pra da, të luash futbol do të t'i esh një gladiator i vërtet. Zëmra, veshkat, mëqia, gjyktyrën, muskull, sistemi nervor, të gjitha janë në veprim. Ata nuk e kanë quar atje për relax. Ja kanë quar për mbështetje. E qartë, e qartë. Në fund fundit, çdo njeri, kudo që punon, do të ketë afër njeriu më të dashur. Manush, ndjes. Ndaj edhe unë në të njëjtën rrjet logjike me profesorin, them asnjëherë nuk është mirë të bëhet gjyqi publik askujt. E qartë, e qartë. Aq më tepër një individi, thon kjo se unë nuk di ta kafshoj gjuhën në raste të caktuara, pavarësisht se respektoj mendimin e kujtdo. Lutem. Por unë mendoj se përpara se të kujtojmë ato gjërat të cilat çalojnë, është mirë të japim atribute njerëz edhe për ato të cilat kanë arritur. Nuk. Me në krye këtu edhe Silvinjon që u cek pak më përpara. Kështu që unë jam kundër gjyqeve publike, por sigurisht jam pro mendime të ndryshme që të ekzistojnë gjithmonë. Hajde, për çfarë do harxhoje një charter ti? Për çfarë do shpenzoje për një charter? Për çfarë motivi jetës tënde? Për çfarë arsye të fortë do të bënte dy që të ta përdore një charter? Nuk e di, faktikisht të shkosh afër personit që don më shumë, për familjen, për punë, absolutisht që po. Mendoj për punë, për tjera gjëra jo. Dhe do vje nga Italia me charter për të zbrit vlorë kërë. E, kupto jo, nuk besoj se të një. E, në për mirë, në thonë në këmirë të federata 500 euro, me që profesori ta nuk janë asgjë. Ato nuk mund t'i bashkonte federata në një avion t'i ipet që ato kanë përdorur. Ato kanë përdorur 10 avion, 10 çarte. Ato tani janë, ato janë historinë vetes, ato janë për çifte të ndryshme gjëra. Atëherë, kur Kylie Walker ka dhe gruan të dashur, dhe nuk mund të jenë një avion. Ndoj mënyrën. Po ka dy gra në Angli. Aha. Si autobusi i UNAZ-s në Shqipëri. Mirë, mirë. Dakor. Jemi ni. Atëherë, ja i sa vot, ja, me që Walker, Walker ka dhe bashorten, ka dhe gruan tjetër, ka dy gra. Nuk mund të hypin në një avion. Dakor, më kanë dy gra. Po, pse gratë si dhe gruan e parë, me gruan e dytë? Po, që edhe të dashur, o Manu, kur Granit Xhaka para 3 viteve u shkoi në grumbullimin e kombëtares me Ferrari, e di çai kanë bërë në Zvicër? A e ke lexuar apo? Jo. E kanë masakruar. Jo, mirë, rrjeti është në këtë aspekt. Po pse Granit Xhaka zgjidhet dot i Ferrari? Është modeli që ti. Ajo është, dëgjoj, ti s'e ke. Kjo është me ti varet vetë. Lojtarët e Amerikës janë grande futbollistëve. Ka të drejtë, po nuk është me ti. Ta shpjegojon çfarë është. Çfarë është person? Zvicra është protestante. Aha. Dhe protestantët kanë parimin e Martin Lutherit që realizov veten për ta merituar mëshirën e Zotit. E atje ka filluar revolucion industrial dhe edhe edukimi teknologjik. Në Zvicër mund t'jesh milioner, mund t'kesh një Ferrari në garaj, por ti nuk shkon më punë me atë se fyen bashkëpatriotët. Dhe shërbimi më i mirë është shërbimi urban. Po erdhëm te UNAZ-a, profesor, domethënë. Jo, UNAZ-a është në Shqipëri. Jo, UNAZ-a është në Zvicër, vëlla. Jo, UNAZ-a është Zvicrës. Unë dyshoj, tash në Zvicër në Anglinë, edhe Anglia anglikane është forma e protestantizmit. Atë është por unë nuk e gjykoj në premuar është kot. Unë e gjykoj, shikoj, do të tregoj një ngjarje. Ha. Edith Piaf gjatë jetës së vet pati të dashur dhe një boksier. Po. Dofta Bakalli e kujton. Më dëgjove apo i kisha thënë nga publiku? Edi Piaf ka marrë pas gjatë jetës së saj një të dashur me një boksier, po, i cili humbi jetën në një aksident dhe ka pothuaj u çmend. Ajo donte të ishte e frymzuar. Ai menaxheri i thoshte lëviz duart se i ke duart shumë të bukur. Ajo vetë ishte e shkurtër. Po. 151 Arabeli i thonin. Ama ai boksier gjigant kur mendonte se Edi Piaf ishte në stadium, ai ishte tjetër sportist. Në këtë kuptim, them unë që prania e grave dhe fëmijëve të tyre i jep më shumë motiv në atë që bëjnë. Sidoqoftë, kjo nuk do të thotë që mos ketë opinione pastaj të gjërat të ndryshme. Tash shikoni me llogarinë e Shqipërisë. Themi edhe ajo tjetra, domethënë Anglia
ka luajtur kaq bukur sa i ka dhe edhe jo, natë futbollistët. Ka luajtur bukur ja kanë shuar. Anglia po, ka bërë 4 ndeshje më të dobta që mund të ketë bërë. Mund të shpjegoj diçka që është shumë më të thellë se pse i shihni gjërat këtë vështrim. Një biznes që gjeneron miliarda euro, pse i diskutoni 500 mijë dollar për familjarët e tyre dhe për fëmijët e tyre. Dashura, sa të ardhur ka gjeneruar ekipi anglez. Ato janë lekë të merituara më shumë. Biseda që bëm në makinë. Ne duam ta konceptojmë Europën me mentalitetin e fshatit shqiptar. Profesor. Dhe fatkeqësisht ai vjen në studio. Profesor. Prandaj do të thotë, do të kemi gratë ti të këshilla sot. Për të shëruar për çështën e seksit, se është një debat që bëhet. Çfarë seksi më? Diçka ka të bëjë me seksin në ekipet kombëtare në grumbullime. Kjo janë gjëra të përcaktuar me protokoll. Anglia nuk e vendosi sot që partneret e lojtarëve do të vinin pra gjysmëfinale, po e kanë vendosur këtë gjë që në fillim. Ka protokollin e Shampi. Deschampi për shembull e refuzon në mënyrë kategorike deri në finale pranier bashorteve. Te Gjermania ato mund t'i takojnë partneret në mënyrë të moderuar. Po si është më mirë për lojtarët? Mirë, edhe këy kanë marrë si formë motivimi dhe shantazhi bashkë. Ju rrifni herë këto që t'ju japun gratë. A mono burça ma bëri boni tani. Rrifni këto. Rrifni këto. Fitoj të shkruaj. Ato janë gratë për prezidentin. Ja, ja, të se koncentrash tash un bëj të shkruaj. Një sekond. Bravo. Okej, se s'kemi kohë. Edhe ti profesori tha bravo. Një gjë është e sigurt që vetëm një gjë lëviz me charter këtu kënë edhe ai është shizon topi. Dhe meriton gjithën. Kontoni pa tani kush është kyçi i suksesit ke shizon top. Esther dhe Donna. Për buzëqeshjen ton hollywoodiane gjithmonë na shoqëron Dental Med Austria. E tan gocat stan që ne po me çiftësinë e tyre kanë të drejtë. Patjetër. Tani ta diskutoj pak me Lorenzo Emini në rastin e futbolistit turk Demiral që rëndësishme mund të donohet. Tani për gestin e festës. Çfarë kjo njëherë? Çfarë është gest? Kush e shpjegon? Shenjë sepse e shpjeguam sot edhe në radio. Kjo shenjë është për një organizatë, nuk mund ta them terroriste në ekstremiste, ekstremiste turke. Turke që si quhet? Si quhet? Ja rrova emrin tani. Uqirit gri. A uqirit gri, bravo. Se e tham në radio. Dhe këto në fakt nuk lejohen këto lloj nuk lejohen kore raciste. Rrezikon dënimi? Po patjetër. Një sekond se lajmin e kë gabim. E para lojtari në fjalë nuk ka pranuar që këtë shenjë e ka bërë për këtë që thonë ju. Sepse kjo nevojse ajo. Jo, kjo është një simbol i heavy metal. I rock and roll. I rock and roll. Pra. Jo, edhe një herë. Ajo është kështu e ka të drejtë. Ka një çift që është dënuar. Ka një çift që është dënuar. Ka një çift. Ajo shenjë është kështu ajo që thua. Kjo është tamam kjo. I ka të gishta këtu, shikoj. Të tre gishta të mbledhur. Ai duhet të shujë këtu. Jo. Gjergji, më fal. Po fillim edhe me librin e Gjergjit. Nuk ta hap UEFA e tim kot. Sepse bëri këtë apo bëri atë. Fjala e tim është e madhe. Dyshohet që shenja mund të ketë një përkatësi të tillë dhe shikoj sipas sendimit të do të dënohet apo jo. Unë mendoj që në raste në organizat ekstreme të moderne është Mustafa Ataturk, kështu quaj, ujku gri. Ujku gri vërtet është atë punë.